Përshëndetje të gjithëve, është dita e tretë e trajnimit dhe tema është kufizimet e besimit. Kjo temë lidhet drejt për drejt me temën e djeshme, me dy mënyra se si vepron dhe operon truri jon. Kufizimet e besimit bëjnë pjesë të ajo mënyra autopilot. Okay? Besoj e keni studuar dhe e keni bërë detyrat e shtëpisë që i keni shkruar të gjitha gjërat negative që i thoni vetes. Një ndër këto gjërat negative ose të gjitha bashk janë ato që quhen kufizimet e besimit, që ne ja vendosim vetes, që ja vendosim në bazë të eksperiencave të kaluara që mund të kenë ndodhur gjatë fëmijërisë, gjatë procesit të rritjes, dhe normalisht kemi ato mungesën e besimit ndaj një situate të caktuar dhe kjo ndikon nga në çdo situatë të ngjashme me atë që ne kemi përjetuar. Domethënë, nëse eksperienca ka qenë disi negative, të themi ti nuk guxon vetëm marrësh një hap qoftë në një situatë ngjashme me atë, sepse të duket sikur do përjetosh përsëri të njëjtën gjë. Këto quhen kufizime të besimit. Gjithashtu, këto kufizime besimi na i kanë vendosur të tjerët, personat që kanë qenë të pranishëm gjatë procesit të rritjes, që mund të jenë prindërit, gjyshrit, familjarët, personat më të afërt për ne, mësuesit, edukatorët, dhe shokët, shoqet ose vëllezërit dhe motrat më të mëdhenj në moshë. Atëherë, çdo njeri ka ato kufizimet e besimit të caktuara. Çdo njeri i thot vetes ato gjërat negative. Do flas për veten time personalisht, sepse fundja ky është qëllimi që gjithë këtë trajnim si më ka ndihmuar mua, si e kam vendosur në punë dhe këtë po mundojmë t'ju përcjell. Por para se të shkojmë aty, atëherë dua të ndaj diçka tjetër. Çdo mëngjes që ne zgjohemi, kemi vetëm një mundësi për të zgjedhur. E zgjedhim ose nuk e zgjedhim, vetëm një mundësi. Ose do përsërisim, ose do zhvillohemi. Çdo mëngjes kur ne zgjohemi, ose do përsërisim, ose do zhvillohemi. Këtë e zgjedhim ne vetë. Dhe kjo është thelbi i kufizimit të besimit që ne i themi vetes. Që të ndërmarim këtë hap, që të zhvillohemi, dhe jo të përsërisit të njëjtat gjëra dhe jemi këtu, por që të zhvillohemi, duhet të jemi të aftë, të ja vëmë në pah vetes, të jemi realistë, të sinqertë me veten, dhe të pranojmë që ne kemi një kufizim të besimit. E dini që shumica e njerëzve janë të pa shpresë? Kam qenë dhe unë para disa muajsh. Nuk e dija fare që kisha një kufizim besimi. Okej, nuk e dija që nuk po dobësohesha sepse kisha kufizimin e besimit që nuk je. Okej, unë i theja vetes që nuk dobësohesh, duhet shumë kohë gjëra të tilla, po thelbi është tjetër. Ërsia e iceberg, kjo ishte maja, ndërsa pjesa poshtë në ujë që nuk dalloi ishte pjesa që nuk e meriton të kesh trup të bukur. Nuk e meriton të jesh e lumtur. Çfarë do thonë të tjerët? Çfarë do mendojnë të tjerët me zgjedhjet e tua? Nuk je zgjuar mjaftueshëm. Nuk je mirë mjaftueshëm. Këto ishin kufizimet e besimit që unë i thoja vetes. Nuk je bukur mjaftueshëm, nuk je shkatët mjaftueshëm, dhe pa fund, sepse këto nuk kanë fund. Nuk kanë fund, fatkeqësisht. Në bet ajo pjesa e automatike, autopilot, bet automatike çdo gjë, vetëm në mëngjes kap furçën me dorën e djathtë apo të majt, lan dhëmbët. Nuk e mban mend me kë e bëre, është e njëjta gjë me mendime negative. Ti vazhdon i bën dhe nuk i mban mend, nuk i vetëdijshëm që po i thua, nuk i vetëdijshëm që ti je duke përpunuar një mendim negativ në mendjen tënde as pak. Thjesht qëndron aty në vend përsërit, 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 99 vjeç, ditë e fundit e jetës, çka kam bërë në jetë, pse zbra këtë, pse zbra atë, pse, sepse janë këto kufizimet e besimit që nuk të lejojnë, por ti nuk je në gjendje të dallosh sepse akoma nuk je i vetëdijshëm që janë të pranishme këto kufizime të besimit. Hapi numër 1 dhe më kryesori është ky: të jesh i sinqert me veten, të jesh i vetëdijshëm. Prandaj ushtrimi dijshëm ishte shumë i rëndësishëm edhe i vështirë në të njëjtën kohë, sepse nuk është kollaj të nxjerrësh mendimet negative nga mendja jote të shkruash në një fletore, por duhet bër. Ky është hapi i parë, të jesh i vetëdijshëm, të jesh i pranishëm dhe të thuash, çfarë jam duke menduar në këto momente që po më jep atë tensionin këtu te koka, te qafa, atë pështjellimin në stomak, atë këputjen e trupit, sepse trupi i ndjen sinjalet i parë, jep sinjale, pastaj kalon çdo gjë te mendja te mendimi. Në momentin që je duke ndier një nga këto shenja, stop, ndalo dhe pyet veten, çfarë jam duke menduar diçka negative? Direkt shkruaje. Ta siguroj që je duke menduar diçka negative.
Në qoftë se ndjen atë tensionin këtu, je duke menduar për biznesin tënd që ke ëndër ta hapësh dhe se hap dot kurse pse thon, ndoshta nuk ecën, ndoshta s'ka klientelë apo se ky biznes ka shumë në Tiranë ose në qytetin ku jetoj unë tek shumë herë. Je duke menduar diçka negative, shkruaje. Kjo është më e rëndësishme, hapi parë dhe më e rëndësishme ta pranojmë, të jemi të vetëdijshëm që ne kemi kufizime të besimit dhe cilat janë këto, të identifikojmë. Okej. Okay. Ja identifikove. I shkruajte, i pe, janë të pranishme siç bëra dhe unë. Okej, okay, e pranoj, them, nuk jam e bukur mjaftueshëm. Nuk jam e zgjuar mjaftueshëm. Nuk jam e aftë mjaftueshëm. Okej, okay, e pranoj, them të gjitha këto. Ja ku janë, shkruajta në letër. Çfarë bëj më tej? Çfarë do ndodhi? Kujdes, mami. Më tej, hapi tjetër që është po i rëndësishëm sa ky. Do i bësh vetes tre pyetje shumë të rëndësishme. Sinqerisht, do i drejtohesh vetes sinqerisht. Ky lloj kufizimi besimit që un kam, çfarë më ka kushtuar mua në të shkuarën? Dhe do ta shkruash ku e kam të mjet. E para, çfarë më ka kushtuar në të shkuarën? Nuk ndërtova dot karrierën time, sepse aplikoja për recepcioniste. Nuk guxoja për mëtej. Thoja s'kam kualifikimin, jo do mik, jo do lek, jo do bla bla bla. Okej, okay, fillova atë karrierën time 3 mujore, eksperiencën punën në profesion, po e lash, sepse okej, okay, emigrova, kjo është e gjitha. Me gjitha të kujtova vonë, ideja është kisha kufizimet e besimit. Nuk guxoja. Maksimumi aplikoja për recepcioniste ose koordinatore në spitalet private. Pse mos të guxoja për mëtej? Pse jo te burimet njerëzore? Pse jo për menaxhere? Ç'a më mungonte? Po pra ishin këto kufizimet e besimit. 2. Nuk shpreha mendimin tim. Asnjëherë. Nuk shpreha mendimin tim. E mbaja brenda për vete dhe shpreha diçka të ndryshme nga ajo që unë mendoja në të vërtetë, diçka që do i përshtatej ambientit dhe njerëzve që unë kisha. Pse? Sepse duhej që njerëzit të më pëlqenin, duhej njerëzit të mendonin për mua mirë, të mendonin pozitivisht. Kufizimi tjetër që kisha, dhe shumë i rëndësishëm, sepse njerëzit vazhdojnë e bëjnë këtë dhe nuk e kuptojnë që janë duke u bërë kameleon. Kameleon, i përshtaten çdo ambienti dhe nuk tregojnë veten e vërtetë. Kjo është një leksion tjetër shumë i rëndësishëm që do e bëj me shumë detaje. Nuk shprehi aftësi dhe potencialin që kisha. Shumë e rëndësishme kjo. Kisha aq shumë potencial brenda vetes. Kam pasur situata ndryshme që kam qenë, nuk e di, me përgjegjësi dhe e stafit ose menaxher ose nuk e di, situata që vrisnin mendjen sikur okay donte shkenca dhe truqe të zgjidhej dhe dija shumë mirë zgjidhjen dhe nuk flisja. Pse nuk flisja? Kufizimet e besimit, nuk je mirë mjaftueshëm, kjo është menaxherja, kjo e di çfarë duhet të bëj. Pyetja një, thamë, çfarë më ka kushtuar në të shkuarën? E dyta, çfarë po më kushton në të tashmen? Çfarë po më kushton në të tashmen? Kufizimi besimit që unë kam, do e kështë nxjerr në letër, ndoshta i thua vetes nuk je i zgjuar mjaftueshëm, nuk je i shkathët, nuk je i bukur mjaftueshëm, nuk e meriton të jesh i lumtur, je i shëndosh, je i shëmtuar, të gjitha këto gjërat negative janë kufizime besimi. Shkruaj, ky lloj mendimi negativ, çfarë të ka kushtuar në të shkuarën? E dyta, çfarë po të kushton tani në të tashmen? Çfarë po më kushton tani ku jam, këtu në Vjenë, çfarë po më kushton? Nuk po aplikoj për një punë profesion akoma. Pse jo do gjuhën, jo ato, jo do këto justifikime? Po apliko dreqin, se ndoshta nuk i dihet, fillon. Çfarë po më kushton tani? Po më kushton, nuk po integrojmë në grupet ndryshme sociale. Është e mira që këtu ke grupet ndryshme sociale, nëna me fëmijë, persona që kanë emigruar, gjëra të tilla, krijojnë aktivitete ndryshme. Është e periudha e virusit tani në fakt. Dhe ja, kjo është një justifikim, sa po nxorra këtu live. Është periudha e virusit. Çfarë është? Kufizim besimi. Nuk po integrohem. E shikoni, jam duke e bërë akoma dhe në të tashmen. Është proces i gjatë, e di që duhet ndryshuar, po është praktik. Çdo ditë po mundojmë ta ndryshoj, ta përmirësoj veten. Çfarë do më kushtoj në të shkuarën? Kjo është pjesa më e rëndësishme. Çfarë më kushtoj në të shkuarën? Çfarë po më kushton tani dhe çfarë do më kushtojnë të ardhmen, më falni, pjesa më e rëndësishme. Çfarë do më kushtoj në të ardhmen? Çfarë do të kushtoj në të ardhmen? Çfarë do më kushtoj mua? Nuk do jetoj dot jetën e qetë. Pse? Sepse nuk do shfaq dot veten time. Nëse vazhdoj me këtë kufizim besimi, çfarë do thonë dhe çfarë do mendojnë të tjerë, duhet të më pëlqejnë të tjerët. Ky është ajo që kam më shumë, duhet të më pëlqejnë. Pse duhet të më pëlqejnë? Do më duan njerëzit që vërtet janë të rëndësishëm për mua, nuk është të thonë të na pëlqejnë të gjithë. Pse duhet jemi të pëlqyeshëm? Pse kur shkon në një butik të pëlqejnë të gjitha rrobat? Janë për ty? Jo, është mëse normale. Edhe njerëzit, jo të gjithë njerëzit që na rrethojnë do na pëlqejnë. Ndryshojmë, jemi të ndryshëm. E rëndësishme është do na duan njerëzit vërtet të rëndësishëm për ne.
Çfarë do më kushtoj në të ardhmen? Nuk doja të cedot në karrierë, në qoftë se vazhdoj me këto mendime, që do i ndryshoj, jam duke ndryshuar as si bëhet fjalë. Thjesht për t'ua bërë të ditur, duhet të ndiqni hap mbas hapi. Ndërkohë po shikoj minutazhin her pas here se nuk dua të më kaloj video ta bëjnë dy pjesë, dua të jetë një plot, a keni dhe ju më kollaj ta përvetësoni. Këto duhet të keni parasysh. Merrni letrën dhe shkruani ato kufizimet e besimit që keni. Duhet të identifikoni, të jeni të vetëdijshëm, të sinqertë me veten që janë të pranishme. Këto janë ato që nuk po ju lejojnë të keni sukses. Nuk është as miku që duhet të zëmë në një vend pune. Jo, ti je i aftë, lëre veten, nxirre potencialin që ke brenda vetes. Mbylli syt për një moment dhe guxo. Bëj atë që s'e ke bërë kurrë. Guxo, shfaq potencialin ashtu si je. Të njohin njerëzit në të vërtetë. Do shtajnë duke kërkuar për ty në atë vend pune, po ti nuk e lejon veten ta shfaqësh. Okej. Tre pyetje ti bën, duhet patjetër. Çfarë më ka kushtuar në të shkuarën? Çfarë po më kushton tani? Çfarë do më kushton në të ardhmen nëse vazhdoj dhe nuk e ndryshoj veten time? Po që do e ndryshoni se s'bën, sepse aq ke ditur, aq ke bër, po tani ja ku e mësove diçka nga kjo video. Tani di më shumë, dhe unë para 3 muajsh mësova diçka të re, dija më shumë dhe ja ku jam tani, po ndaj me të tjerët. E mora guximin e bëra. Tjetër, nuk do të haroj asnjë gjë. Ajo që thashtë pjesa e trupit, që frika, negativiteti, çdo gjë nis nga trupi. Trupi na jep sinjale. Duhet jemi të vetëdijshëm, të dim të njohim sinjalet e trupit. Na djersin duart, kemi duart pak të ftohta, ndihemi atë pështjellimin në stomak, ndihemi atë ngërçin të qafa, të dhimbje në kokës. Në ato momente, direkt fokusohu me këmbë dhe tokë dhe mendo çfarë gjë negative jam duke përpunuar në mendje tani që po më jep këto sinjale. Sepse në fillim t'i jep sinjale trupi, po duhet ta kapësh vete dhe stop ta ndalosh negativitetin. Këto ishin të gjitha. Këto ishin të gjitha nga trajnimi. Këto ishin ato që doja të përmendja më së shumti. Atëherë dhe 1 minutë kohë, që mos të kaloj video atë kufirin. E di çfarë dua t'ju them? Këto kufizimet e besimit vërtet na janë vendosur nga të tjerët gjatë procesit të rritjes dhe të zhvillimit, por kjo nuk do të thotë që ne nuk i ndryshojmë dot. E kemi në dorë vetë ndryshojmë. Momenti që identifikon, që e di që janë të pranishme, është hapi më i madh që mund të bësh. Ka njerëz që janë të pa shpresë, që nuk e pranojnë. Ti i thua, ti ke këtë lloj kufizimi, ja, unë po ta dalloj, e ke, dhe të thotë, jo, nuk e kam. Dhe është e dhimbshme se mund të jetë personi më i dashur për ty dhe nuk e pranon dhe ti e shikon që është i talentuar, super i talentuar, e meriton të jetë i lumtur dhe nuk e bën. Ju lutem ndryshojeni këto gjëra. Merreni guximin, të sinqertë me veten dhe dallojeni ato kufizimet që i keni vendosur vetes gjatë rritjes. Kemi favorin dhe na i ka vërtetuar shkenca që ne mund ta riprogramojmë trurin tonë. Pse jo mos ta bëjmë? Një jetë kemi, pse mos ta jetojmë të lumtur, të ndihemi të plotësuar dhe me sukses. Ditë të mbarë të gjithëve, mos harroni detyrat, vizualizimit çdo ditë, shkruani gjërat negative që keni në mendje dhe mbi të gjitha bëni këtë ushtrimin e leksionit 3 me patjetër. Kufizimet e besimit cilat janë dhe shkruani, çfarë do ju kushtoj, çfarë ju kushtoj në të ardhmen, çfarë ju kushtoj në të shkuarën, çfarë po ju kushton tani dhe çfarë do ju kushtoj në të ardhmen. Të sinqert me veten në maksimum, ditë të mbarë më duhet ta mbyj.